Moti vjen tek ju nga uji Tamara. Përshëndetje shikues të Report TV, unë jam Ana dhe në bashkëpunim me MeteoAlb do të njemi bashkë sot me parashikimin e motit për këtë fundjavë. Sipas MeteoAlb, ngricat do të largohen duke ja lënë vendin vranësirave dhe reshjeve të shiut, të cilat më të theksuara do të jenë në ultësirën perëndimore, ndërsa në zonat juglindore do të kemi shfaqje të reshjeve të dëborës. Pritet që në orët vijuese të kemi përmirësim të kushteve atmosferike në të gjithë territorin shqiptar. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në mëngjes por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga -5°C deri në 13°C. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 55 km/h, kryesisht nga drejtimi verior-verilindor, ndërsa në brigjet etare do të krijohet dallgëzim 4 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas MeteoAlb, territori shqiptar në pjesën më të madhe të ditës do të paraqitet në kushte të qëndrueshme atmosferike. Por vranësira do të kemi në zonat verilindore, ku do të kemi dhe shfaqje të reshjeve të dëborës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në mëngjes por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga -7°C deri në 12°C. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 40 km/h, kryesisht nga drejtimi verior-verilindor, ndërsa në brigjet etare do të krijohet dallgëzim 3 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për Ajonin dhe Europën. Sipas MeteoAlb, Europa qendrore do të paraqitet me reshje shiu dhe dëbore. Gjithashtu, Europa veriore dhe ajo lindore do të jenë ndikimin e vranësirave të dendura duke sjellë dhe reshje dëbore. Ndryshe do të jetë situata në Europën jugore, ku do të kemi kushte të qëndrueshme atmosferike por vranësira të lehta. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe miru dëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga uji Tamara.